Rahje ku janë përdorur edhe vegla bujtësore është regjistruar në fshatin në rasht të komunës të arcës. Si pas policis, një ka ndodhur dje pas dite, ku në stacionin policor në të arcë është denoncuar prishje e rendit dhe qëtsis publike, ku kanë marë pies ah 19 vjeqar dhe rëshët 16 vjeqar. Si pas denoncimit një banori fshatit në rasht me inicialet në e 72 vjeqar, më herët ka angazhuar punëtor për realizimin e disa punëve ndërtimore, por në vendjare ka ardhur fqiu i timi inicialet të rëshë dhe ka kërkuar që të ndalojnë punën. Me njëherë ka filluar një zëngë verbale e cila është shëndruar në raje mes personit AH, i cili ka qenë në vendjari dhe rëshë, në të cilën kras grushteve janë shfridzuar edhe vegla bujtsore si lopata dhe këmesa. Në këtë rahje pjesë marsit kanë marë dhe lëndimet rupore dhe me njerë janë dërguar në spitalin klinik në Tetov. Me të shërast të rëshë është dërguar në klinikat e shkupit. Veglat bujqësore të gjetrua në vendjarja janë marrë dhe do të analizohen, njofton policia e Tetovës, po punohet në zbardhjen e plotë të këti rasti.